Ashtu si në shkallën e parë edhe në apel, gjyqtarja Mimoza Margjeka nuk u pajtua me vendimin për ta lënë në arrest shtëpie lidhur me akuzën e korrupsionit. Gjyqtarja akuzohet se mori 6.000 euro për të liruar nga burgu një të arrestuar për trafik klandestinësh, por Margjeka e quan atë një sulm politik pasi nuk certifikoi zgjedhjet e 30 qershorit, ndërkohë që foli edhe për dosje të tjera. Nuk i dhash mandatin bashkisë Durrës. Aty është një vend me mafje, me banda, me kriminalitet. Nuk e dhash mandatin, ishe e bindur, edhe sot ta kisha. Let varroset familja ime, let shkatërohet. Nuk e meritonin mandatin, ishte mashtrim. E kanë bërë. Ku do të çoni këtë vend me këtë patrupsi? E kuptoni sa mafje, sa krim ka? E kuptoni që kisha dosje në dorë Gjirit Lalcit? E kuptoni që kisha dosje të të drogë? Kishin të tërë e paracitje? 25 policë? Zojnë vazhdo. Sepse drejtori ku finin pun të drogën? Të lutën vazhdo. Dorë të keni. Të lutën vazhdo. Shtetë kriminal, mafios kriminal. Gjyqtarja e apelit të Korçës u arestua më 9 shtator së bashku me bashkëshortin e saj Arben Cara, i cili u la në masën arrest me burg pasi prokuroria thot se mori 6.000 euro nga një avokat për të liruar me garanci pasurore një të arestuar. Ky është një rast i pa precedent kur një gjyqtar vjet për para përgjegjësisë penale familjarisht burgoset pa çerek prove. Dhe rekursi që ne do të bëjmë gjykat lartë, ne si avokat nuk jemi, nuk dim të themi sot nëse në çfarë afatesh do gjykohet. Për shkak se ju e dini që gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese janë të zhbëra dhe nuk gjykojnë më. Sot nuk po jepet drejtësi. E pandryshuar u la edhe masa e arrestit në shtëpi për avokatin Skënder Demiraj dhe arrest me burg për Netjon Balin dhe Claudio Zhillën.